rreth orës 9:30, pra është mbritja e liderëve. Ne kemi disa minuta që shohim linjën e drejt për drejt ku mbrin liderët në tapetin e kuq. Në orën 10 është firmosja e marrëveshjes roaming, për cilën foli Ergys Gjençaj. 10:15 vjen mbritja e liderëve të tjerë, ndërsa në orën 11 fillon seanca plenare. Do të ketë një tjetër seancë në orën 12. Po, mbrin zoti Vuçiç, e shihni në pamjet e drejt për drejta, mbrin presidenti i Serbisë që në fakt sipas informacioneve ditëve më parë kishte thënë jo këtij samiti, por me sa duket ka një rimendim rreth kësaj ftese dhe mbrin në ambientet ku do të zhvillohet ky samit. Pritet nga kryeministri, në vazhdim edhe të liderëve të tjerë që kanë mbërritur, janë 27 lider europian, janë dhe mbi 40 delegacione që mbërrin në vendin tonë. Ka qëndruar më tepër në fakt se liderët e tjerë zoti Vuçiç, duke biseduar me zotin Rama. Pak më parë ju ndoqët edhe zonjën Vjosa Osmani që mbriti, ma dje ka dhënë edhe një prononcim për median. Në orën 12:15, pra sikur se përmenda, është një tjetër seancë që zhvillohet, ndërkohë që në orën 14:30 do të jetë konferenca e liderëve. Posebni bilaterala së italianskom premierkom Meloni, së holandskim i belgijskim premierima, to që biti odvojene bilaterale, a ovo sve drugo, naravno, gotovo se svima ću razgovarati. Meloni sa holandskim i belgijskim premijerima, to će biti odvojene bilaterale, a ovo sve drugo, naravno, gotovo sa svima ću razgovarati. I iz regiona, i iz Evropske unije, podrazumeva se. Čini mi se uvijek da je bolje, da je zato to važno, ne samo zbog prijateljstva sa Albanijom i otvorenog Balkana, već da je uvijek bolje biti za stolom, jer kad niste za stolom, onda ste obično na meniju i onda svi jedva dočekaju, tako da ovako je dobra prilika da čuvamo interes Srbije. To to. Srećan rad vam želim. There were a lot of different issues. Pati, njësër çështje është ndryshme. Some of your officials' reaction on Kosovo issue and reagime gjysmëzyrtare për çështjen e Kosovës, për çështjen e dialogut. Faktikisht kjo ishte arsyeja kryesore, por në fund pas konsultimeve që zhvilluam brenda shtetit, vendosëm të vinim e diskutonim të gjitha çështjet, sepse do të kemi një mundësi këtu së paku të themi se çfarë mendojmë për këtë dhe mbetemi të përkushtuar ndaj procesit të dialogut. Dhe ndaj procesit të negociatave me BE-n, dhe mbetemi të vendosur në rrugtimin drejt BE-s, por në një të kohë të na duhet të mbrojmë interesat tona shtetërore, kombëtare në përputhje me kushtetutën tonë. A keni dëgjuar ndonjë deklaratë optimiste? Nuk po them që nuk jam, por jam vetëm realist dhe jam këtu të mësoj shumë nga shumë njerëz nga bashkimi evropian e rajonit për t'i dëgjuar ata, e në fund të shpjegoj qëndrimin e Serbisë dhe besoj se është e rëndësishme që të marrim lajmet mira, dhe ka dy të tilla që kanë të bëjnë me çështjet e energjisë. BE-ja kërkon harmonizim më të madh. Të lutem, ki durim, të lutem, ki durim përpara.
derisa të përfundoj përgjigjen. Kjo nuk kupton pra, që është e rëndësishme që të marrim mbështetjen e BE-s për çështjet e energjisë në të njëjtën kohë edhe çështja e tarifave roaming të telekomunikacionit është e rëndësishme po kështu për shtetasit e Ballkanit Perëndimor. Këta sinjale të mira janë shenja të mira për të gjitha vendet tona në Ballkanin Perëndimor dhe kjo është vërtet gjë e mirë. Të tjera atë nga ato që do të dëgjojmë, besoj, do të dëgjojmë për strategjinë e BE-s për të ardhmen dhe mendoj që kjo ka rëndësinë maksimale për ne. BE-ja ka kërkuar harmonizim të plot kundër Rusisë. Serbia është një vend i pavarur. Ne i dim detyrimet tona për kundrejt rrugëtimit tonë. Drejt BE-s i njohim detyrimet tona me harmonizimin për harmonizimin me vendimet e BE-s. Por po kështu kemi një situatë ndryshe sa i takon integritetit territorial të Serbisë që është shkelur në mënyrën më të tmerrshme në 99 dhe në 2008 dhe ta diskutojmë sot me zyrtarët europian. Serbia është shumë pranë Rusisë. Serbia është një vend i pavarur. Në qoftë se është e lehtë për dikë të na kritikojë e të thotë që ne jemi afër me Rusinë. Leibnici e quante arsye të mjaftueshme për të kritikuar dikë kur nuk ka asgjë për të shtuar. Për t'ju thënë diçka. Duke folur për këtë gjë, besoj që të gjithë ju keni lexuar, disa prej jush keni shkruar. Gjatë 9-10 muajve të fundit se Serbia po ndiqte udhëzimet e Federatës Ruse për të sulmuar të tjerët në Ballkan, për të shkaktuar më shumë mungesë stabiliteti e për shkaktuar pasiguri. Dhe ne kemi përgënjeshtruar, dhe kemi përgënjeshtruar jo me deklarata, jo me pohime, por me vepra. Është e lehtë të ekspozosh çdo lloj akuze, falsiteti, lajmin shtreme kundër vendit tënd, megjithatë e vërteta del, dhe të gjithë njerëzit e dinë të vërtetën. Serbia është një vend i pavarur, është drejt rrugëtimit të saj në BE dhe do të mbetet kështu. Faleminderit shumë.